Ndërtimi i rrugës nga Palasa deri në Dhërmiu të nderuar në vitin 2021 me fond limit të paracaktuar prej 1.62 miliard lek. Në garën e zhvilluar nga Autoriteti Rrugor Shqiptar u paraqitën 7 oferta, ku më e ulta ishte ajo e kompanisë Gener 2 me 976 milion lek ose rreth 9.3 milion euro. Por ARSH shpalli fituese kompaninë Gjikuria, e cila ofroi ta ndërtonte rrugën me 1.56 miliard lek ose rreth 14.8 milion euro. Gener 2 dhe disa kompani të tjera me oferta më të ulta u skualifikuan me arsyetimin e zakonshëm të mos plotësimit të kritereve kualifikuese dhe u zgjodh oferta që ishte 5.5 milion euro më shtrenjtë se oferta e Gener. E megjithatë, marrëzia e rrugës Palas Dërmi nuk mbaroi këtu. Tani qeveria ka vendosur t'i japë edhe 3.5 milion euro të tjera si shtesë kontrate për ndërtimin e rrugës. Shtesa është parashikuar në projekt buxhetin e vitit të ardhshëm dhe do të disbursohet në 4 vitet në vijim. Si përfundim, kosto finale për ndërtimin e rrugës Palas Dërmi me shtesën e re shkon 1.94 miliard lek ose 18.5 milion euro. Fix dy herë më shtrenjtë se oferta më e mirë e tenderit për rrugën. Me pak fjalë, një kompani private ofron të ndërtojë një rrugë me 9.3 milion euro, por ARSH shpall fituese kompaninë tjetër me ofertë më të lartë, të cilës me dhuratën e fundit nga buxheti do t'i paguajë plot 18.5 milion euro. Kështu taksa paguesit shqiptar detyrohen të paguajnë 9.2 milion euro më shumë. Por rruga Palas Dërmi nuk është segmenti i vetëm që merr para nga buxheti për të çmimin të ofruar në tender. Pak ditë më parë Kapitali Pikale raportoi se e njëjta gjë ndodhet edhe me rrugën Korçersek, madje në rastin e Korçersek shtesa është plot 5 milion euro. Shtesat në seri për kontratat e mëdha publike në infrastrukturë janë shndërruar në një grop thithse që tret në ajër para të qytetarëve. Eksperienca në Shqipëri ka treguar se sa herë që tenderi fitohet nga oferta të cilat kanë diferenca të mëdha me ofertat më të favorshme, nga pas qëndron gjithmonë një afer korruptive. Afera e rrugës Kardhiç-Delvin dhe Unaza e Tiranës duhet të mjaftojnë si shembuj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.